ton. Nuk u zon, nuk u zon, ja tash do. Ne jam bërë një rezim në 70. Okej, minuta 70. Dhe ka mundësi që Silvinio tash i ka. Kadri Biri ai një ka shumë mirë taktikën e Silvinio. Silvinio, pas ka nevojë na hoqi 6 pikë në për dy ndrime, di ka vetëm tani un mbahem me ato që dëgjoj në këtë studio. Sigurisht. Kadri u tha minutën e 70 do t'i bëj ndryme. Po Kadri u ka minutën e 70. Jo, jo. Po pastaj ka ndjekur edhe ka. Tash ti personi shikoj, personi është ama i doj ndryme atë. Jo, nida më gjë pak, presim fakt, personi është tani aktiv. Tani të gjikosh i tranjë që çon europian realisht kjo është çike tepërt. Se tani na çon europian, tani që ka nevojë për permision pa shkruaj libër e boj. Do të thotë grupi tash kemi pas për bërjen e permision si asnjëherë tjetër. Ke pas reja një nga tranjë që më me eksperiencë. Do bëjmë analizën e Silvinio në raport me të tjerët. Kuptimin tani, grupi futbollistëve ne pas ne ka qenë njerëz të kohshëm. Ne vetë dishim që ne edhe me një pikë sot, edhe me një pikë sot, ne jemi akoma në lojë për ndeshjen e fundit. Mos e ndrojmë me kë. Filozofinë vetë tani. Këndrojmë me kë. Më fol pak për ndrinjën që bëri. Muçi Bajrami do rani. Luan Krau me Mat. Kok për kok. Muçi Zori Bajrami. Mendoj mos e kalu se fen. Zori Bajrami dhe Vuri Muçin. Më të mirin që kishim. Po në Bajrami ishte i vetëm, në kanë në majtë për luarim. Vetëm atje për Simoni. Nga i pretë që të kryoj rase për luarim. Një lojtar cilësor si Bajrami nuk mund të... Se ndroj Bajrami në usërmi? Bajrami është konsumuar fizikisht. Shqyqyqe ndroj, shqyqyqe Për t'i dhënë mundësi, Muçi që të shprejmë atë cilësit më të mirë, sepse në atë pozicion luan dhe Muçi. Po të ndronë dhe me dikë tjetër? Duhet bëndë është lëvizje, dhëtë lëvizje, dhëtë është kjo që thot Turi, besoj që unë mendoj që ai nuk i ka qejf lojtarët që nuk bëjnë shumë fazën mbrojtëse. Dhe bërin të njëjtin ndrim kok për kok, Bajramin me Muçin të dy me vjetë. Kërkon të jetë i sigurt pas, kërkon të jetë i sigurt pas. Dhe më pas shkojmë çka do dali para. Por mendoj që talenti i Muçit mund të bëjë diferencën sot sepse kalon një formë shumë të mirë edhe tek klubi i tij. Në Turqi. Bajrami është shumë i rëndësishëm për mënyrën se si i shasë të deshjes, ka shumë cilësi, me zbretë të ti. Në bota shikosh, nuk vjen të muqi, po vjen, shive, dhe muqi po të vjen linë në mbrojtës. Po, pa tjetër, edhe muqi do mbrojtë, gjithë do e kërkojnë ta mbrojnë dhe t'jen të shpejt të dalë në kësur. Ka rrit të qekia agresivitetin këto momente. Shumë agresive. Shumë më insistu se a fërzorës tonë. Do golin, po e kërkon golin me shdo formë. Nuk kanë lidhe numër të farë, nuk të shumë të njërë. Po lidhe më bërë, po leta më bërë. Po kanë lidhe në... Po lidhe më bërë, ke gjithë lidhe në e se ka të rrë, po lidhe i gjithë. Po që mos e ki brak. Po mirë, atë da bëjmë bashkëpsedim, apo të shetë... Po pëse bashkëpsedim, po se da bëjmë obet me ty, do flesë me panelin. A, oke, na faqë, kërkojmë dje se... Qa ndodhi? Unë në dojmë panelit janë, zësja hënë këtu. Po dakor, do... A i është në faqë njërim që ke ma afëm panel. Kur të bëqarë, për kur unë themë mendimin tim. Po pra dhe unë bëtë themë mendimin tim që ka... Po pra dhe unë bëtë themë mendimin tim që Jo, jo, mendoj që edhe kur fut dy sulmues pati që e, Po mendoj që atë dushti po mlet marroj un. Ti mendoj që atë dushti, thuj që atë dushti, s'ka mas i pik probleme. Jemi dakord. Çfarë po thoni ju zotë? Un po thoja, po thoja që ka rrit agresivitetin, po e kërkon golin më me insistim. Çeku. Se duket nga mënyra si imponohet, ku vetë të 5 meçe ta kërkon topin që të 5 meçe jot, ka kërkon ta marrë me pressing. Okej. Okay. Nuk është e pajtuar me barazimin Çekia, po rriskon. Kjo mund të prodhoj edhe fabul në favor tonë. Po, kjo mund të kthehet edhe në bumerang. Po, po, kur ata po rrezikojnë ekipin, ata po rrezikojnë. Sepse s'ka më kohë. Birja, ju mendoni që? Tash, me që e mbaroj, unë mendoj që nuk e ka rrit agresivitetin e ekipit. Nuk e ka rrit, nuk shek në një agresivitet të shtuar. Shumë funksion lexuar me këtë syrin tim. Okej. Po për çfarë? Do mendon si po luan Çekia sipas tetë tani? Po Çekia thash ne kemi marrë atë terrenin, po qarkullojmë tovin mbrojtje dhe mes fushës që vetëm gjë që ne po bëjmë se s'po dalim dot ke Ke sulmin, kjo është problemi jonë më i madh. Nuk po gjem atë lojtarin që të na nxjerrë topin. Deri tash në cilin krah po rrezikonim? A mund të më thuash? Po rrezikonim ne. Po. Po rrezikonim kundërshtarin. Kush e çon kundërshtarin? Po. Ka djathësh që e kem i paralizuar. Po ke Bajramin ne po rrezikonim. Atëherë ma shpjegon nxjerrin. Po jam tani atë din ai. Po ai që di ai ose diskutojmë. Se nuk kuptoj se bën dot gjë se se mbas ashtu e ka lexuar. Po s'mund ta ndërtojmë se. Po diskutojmë. Ta ndërtojmë se Seferin, Seferi futi minutë. Po pse më çekam?
Po dhe pykën mund të ajitëm. A pykën po, jam dakord për të. Atere, pse do më dhe ne do t'i shkojmë në mbështetje me ndimeve... Por e qo, jo, në qo se do fuste, në qo, me muqen, e klasin për muqen. Minimalisht mundohemi ta kuptojmë. Që do fuste pykën e bishet kusë. Kuptu strategjin e lojës. Njëri u ndryshojë. Strategjin e lojës është e qarë. E kuptojmë ne do tani 76 minuta. Me çfarë strategji e pëlluan Shqipëria? Vetëm mos rrifemi. Vetëm mos rrifemi. Edhe 0-0 do ishte... Po doli diçka, qyllja hodhëm, po s'doli të rim ka sa eri. Për të prodhuar që ti të marrësh një benefit, marrësh 3 pikë, ti nuk po prodhon gjë. Ti po pret të ta fali kundështari për një gabim të rastit apo të momentit. Ta gjesh një moment pa fundje, papa. Po rrezikon Çekia, thotë ju Ilir, po rrezikon Çekia, ty të duhet një lojtar i shpejt në këto momente, për të kapur dhe më thënë në kundësull. Ku e ke Uzunin, se kemi një lojtar që po shnon dhe gola atje në Spanjë. Atëre, pse nuk po e provon në këtë moment? Vajti minuta 76. Si duket të ka pan kaset ato 27 deshe që ka lujtë që ka përgjyrasi. A ka 50 deshe këtë qunë i ma? Jo. Se pa ma bit. O me më letë kjo 50. Kur e ke pati që e mërë topin kjo dhe theu barriera ti bëjë për mërë në rolin e vetë. Kë ke parti? Qërë rolin e vetë? Po me qëra? Më fali se kontrilon patere nëse s'ka luajtur në rolin e vetë. Si do të atestoj?